Turnajti i lëvatare ka sjell debatin mbi regjistrimin e popullsisë mbi baza etnike, modelet europiane për regjistrimin e popullsisë, arsyet e përfshirjes së fesë dhe etnisë në formularin e regjistrimit, apo edhe prapaskenat politike që janë investuar për këtë regjistrim, ka ngjallur debate të nxehta mes protagonistëve të emisionit. Elementet që debatohet ose mbi të cilat debatohet janë futja, thonë, sikur i ka futur dikush, domethënë nga qielli. Dy kërkesave bazë që minoriteti ka kohë, organizata e vetë Omonia ka disa kohë, që e ka përsëritur dhe e ka kërkuar që kur të bëhet regjistrimi i radhës, u ka shtuar qeverive që në vitet 95-96, të futen mundësisht dhe kriteri i etnicitetit. Dhe çfarë ndodhi pas kësaj? Ne që jemi këtu, dhe ata që janë ulë atje, këtyre minoritarëve të tre fishuar, katër fishuar apo pesë fishuar, ti sigurojnë vendin në parlamentin shqiptar, ta kenë garantuar vendet, siç bëhet në shtetet multietnike. Sigurisht që kjo është e padrejtë. Vetë qeveria nuk hiqet nga deklarimi i komisisë dhe i fesë. Atëherë ne si parti politike e kemi thënë dhe kemi kërkuar publikisht qeverisë shqiptare ta shtyjë këtë regjistrim, të fillojnë të bëjnë diskutime dhe ta bëjnë mbi baza ligjore, ashtu siç bëjnë gjithë vendet europiane. Tjetra. Nëse nuk të rriqet nga ky qendrim, do dilni nga koalicioni qeveritar? Unë e para nuk jemi akoma në koalicion, akoma s'kemi bërë marrëveshje, kështu që kjo është histori tjetër. Duke numëruar forcën e reagimit politikanëve dhe shoqërisë civile për numrin 2 të Këshillit të Lartë të Drejtësisë Pahiu, regjistrimi i popullsisë mbi baza etnike nuk do të bëhet. Në Shqipëri nuk do të ndodhë regjistrimi mbi baza etnike dhe fetare. Jo sepse kjo është një betejë personale, ase imja, ase shpëtimi Drizit, ase Adri Nurellarit, por sepse kështu janë standardet e bashkimit Europian, sepse kështu kërkon kushtetuta e këti vendi. Tani më është normalitet që emigrantët mos t'i mësojnë shqip fëmijëve, që ta kenë lehtë fare me ndryshu emrin ose komësin, dhe kjo vjen në pikpyetje funksionalitetin e këtij shteti. Po a është problem kjo në një botë globale? Është problem kjo? Është problem i jashtëzakonshëm. Është problem i jashtëzakonshëm, sepse unë do isha dakord në qoftë se do e rriqim dorë nga identiteti kombëtar, siç bëjnë shumë kozmopolitan, për të shkuar drejt kozmopolitanizmit dhe vlerave universale. Fatkeqësia është që neve jo vetëm jo s'pashkojmë atje, po themi ndaj këtij identiteti supranacional evropian, por ne në mungesë nacionalizmit ne do kthehemi prapa në klanizëm, në tribalizëm. Regjistrimi i popullsisë mbi bazë etnike ka sjell një fluks lart në gjykata për të ndryuar komsin, një prej elementëve që ka nxehur debatin rreth regjistrimit. Debat që pritet vazhdoi fort deri në tetor kur do të fillojë vetë procesi regjistrimit popullsisë.